Kandidatat Republikan për president I ndajnë vetëm pak ditë nga Super Marta, kur do të zhvillojnë zgjedhje në 10 shtete njëherësh, të cilat mund të përcaktojnë fituesin në kampin Republikan. Banorët në disa pjesë juglindore të vendit po përgatiten për stuhitë të tjera të mëdha këtë javë, ndërkohë që moti I keq po zhvendoset drejt shteteve Alabama dhe Tennessee. Presidenti Obama thotë se ka seriozisht lidhur me përdorimin e veprimeve ushtarake kundër Iranit, nëse Teherani ndërton armë bërtamore. Gjatë një fushate për grumbullim fondesh në New York, presidenti Obama u ndërpren në mënyrë të pakëndshme nga një grua, e cila ndërhyri për të protestuar kundër një lufte të mundshme me Iranin. Whitney Houston thyen një tjetër rekord, ajo bëhet gruaja e parë me 3 albume në 10 këngët më të mira të Billboardit në të njëjtën kohë.